Godina e Universitetit Luigj Gurakuqi në Shkodër është mbuluar nga parullat. Studentët prej disa ditësh janë të ngujuar. Bojkotit të mësimit në Fakultetin e Ekonomikut dhe Juridikut janë bashkuar edhe studentët e Fakultetit të Shkencave të Edukimit. Edhe studentët e Fakultetit të Shkencave të Edukimit në Universitetin Luigj Gurakuqi të Shkodrës tashmë janë ngujuar në ambientet e kësaj godine për të mos lejuar zhvillimin e mësimit. Kërkesat e tyre janë 8 pika të cilat sipas tyre duhet të plotësohen, përndryshe nuk do të ketë mësim. Rektori Adem Bekteshi takoi studentët e Shkencave të Edukimit, por nuk arriti t'i bindë për t'u rikthyer në mësim. Zotë rektor, tashmë edhe një godinë tjetër po është mbyllur studentët. Mund ta thoni se cilat do jenë vendimet e rektoratit të universitetit? Do diskutojmë gjithë bashkë. Unë vetëm nuk mundem me vënë. Po, kjo lloj e forme proteste studenta për ju si u duket? Çdo person ka drejt të protestojë. Në proteste nuk janë alë. Mund shqetësoni fakt që blokohen dyrët e fakulteteve. Nga ana tjetër, studentët e akuzuan rektorin për presion ndaj tyre. Poni trimin, edhe pse ne na në fakultetin tonë, e drejtë jonë me protestu, por ati jo duke siku na kena bloku. Ne thjesht dolë me thamë studentave, kush ka dëshirë të hinë në mësim, kush është, dhe mënë, kush e njën vedin, vinë të bashkohet me kazën tonë. Ka pasi ti bëdhunet, dhe do më thonë, ato tjerë studenta e kanë pa do më thonë të arsyshme dhe kanë ikë, edhe nuk është se janë kanë ne i kam gullë, ndërsa disa prej tyne kanë ba dhunë ndërshinesh që kena ba blokimin e fakultetit. Me stërimve, pati edhe debate, ku disa kërkojnë që të zhvillohet procesi mësimor. Ka mbi një javë që studentët e Universitetit Luigj Gurakuqi të Shkodrës janë të ngujuar dhe nuk pranojnë të vjojnë mësimin deri në plotësimin e kërkesave të tyre.